Besimtarët e shumë të islamit në Durrës kanë falur këtë të premte namazin e gjumas. Kjo është padyshim falja më rëndësishme e javës, e cila i shërben besimtarit për t'u afruar akoma më shumë me Zotin Krijuesin ton. Në këtë të premte, besimtarët u njohën me domosdoshmërinë e njerëzit për njohjen e Zotit dhe detyrimin që ka njeriu për t'u drejtuar Zotit për çdo hall, problem a nevojë. Zoti thot në Kur'an: "Faluni dhe binduni vetëm Zotit dhe përkushtimi dhe për ulja të jetë vetëm për atë." Nëse do të ndjejmë se në çdo moment të jetës kemi nevojë për Zotin, atëherë do të shikojmë suksesin, ndihmën dhe mbrojtjen e Tij në çdo punë tonë. Për çdo besimtar të denjë të besimit islam, uni dhe egoizmi janë vese të huaja. Për Zotin, mirësjellja, solidariteti dhe thjeshtësia janë virtyte që duhet i ketë çdo besimtar në të mirë të jetës njerëzore. Për zhvillimin normal të jetës, njeriu ka nevojë për dy lloje gjërash: burimet për mbajtjen dhe ruajtjen e jetës, si dhe për përmbushjen e nevojave materiale të individit e të shoqërisë dhe njohjen e parimeve të sjelljes individuale dhe shoqërore për t'ia mundësuar njerëzimit vetkënaqjen dhe ruajtjen e drejtësisë e të qetësisë. Të dyja këto Zoti i gjithësisë i ka dhënë në mas të plotë. Për t'i kënaqur nevojat materiale të njerëzit, ai i ka dhënë natyrës të gjitha llojet e resurseve dhe i ka lënë në dispozicion të njerëzit.